Shqipëria u dënua sot të paguaj 15.000 euro dëmshpërblim plus 2.500 euro kosto gjyqësore nga Gjykata Europiane të Drejtave të Njeriut për atë që gjykata e quajti trajtim çnjërëzor dhe degraduesi dhe heqje e palishme e lirisë për Arben Strazimirin, 47 vjeç, i cili ka probleme të shëndetit mendor. Arben Strazimiri është mbajtur me vendim gjyqi në mjekim të detyruar në spitalin e Burgut në Tiranë, në mungesë të një spitali të posaçëm për trajtimin e personave të sëmur mendërisht. Gjykata deklaroi se ka gjetur një shkelje të nenit 3, ndalimi i trajtimit çnjërzor apo degradues në Konvencën Europiane për të drejtat e njeriut për shkak të kushteve të papërshtatshme të jetesës në spitalin e Burgut, ku Strazimiri është mbajtur i ndaluar nën kujdesin e pamjaftueshëm psikiatrik, po ashtu është konstatuar dhe shkelje e nenit 5, e drejta për ndalim të ligjshëm e vendosur shpejt nga një gjykatë. Kjo e fundi për shkak të heqjes së vazhdueshme të lirisë së tij në një burg dhe jo në një institucion mjekësor, duke qenë se apeli i tij ndaj masës së ndalimit ka mbetur në pritje në gjykatën e lartë që nga viti 2016. Gjykata vëren gjithashtu se ka një dëshmi të gjatë të autoriteteve shqiptare për ndërtimin e një institucioni mjekësor për trajtimin e personave me sëmundje mendore, të cilët u është kufizuar liria me urdhër gjykate që kërkon mjekim të detyruar. Shqipërisë i kërkohet nga gjykata të krijojë institucionet e përshtatshme për këtë problem dhe të sigurohet që ankuesit të marrë psikioterapi dhe jo vetëm ilaçe. Arben Strazimiri është arrestuar në vitin 2008 për tentativë vrasje me paramendim, por gjykata e Tiranës e ka shpallur se ai nuk mund të mbahë përgjegjësi penalisht për shkak se vuan nga skizofrenia paranojake dhe përrethoi urdhëroi mjekim të detyruar në një institucion mjekësor. Sipas gjykatës, derisa në vend të ndërtohet një spital i specializuar për trajtimin e këtyre rasteve, nuk bën në kundërshtim me ligjin vendosja e të burgosurit në një pavion të veçantë në spitalin e Burgut në Tiranë. Gjykata nuk u bind si ai ka marrë trajtim të papërshtatshëm psikiatrik. Trajtimi i tij mbështetej në përgjithësi me ilaçe psikioterapike dhe ka pasur vetëm një psikiatër për 84 pacientë në spitalin e Burgut në Tiranë, thuhet në njoftimin e Strasburgut. Si përfundim, Shqipëria u dënua të dëmshpërblej ankuesin me 15.000 euro si dhe të mbuloj 2.500 euro shpenzime gjyqësore.